Qoftë lënduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë në këto momente të lusim së bashku Engjëllin e të Nzotë dhe orën e mesme. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Engjëlli i Zotit ju fal Zojes Mari. E ajo ngjizi për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Ja shërbëtorja e hyjit. U bëth me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. E fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lutu për ne shenjtja nënë e hyjit. Të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që sikurse në lajmërimin e engjëllit, na e zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqit të tij, na udhëheq në lavdinë e ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorve. Aty që je në qiell, u shenjtroft emri yt. Ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Jepo o Zot pushimin e pasosur. Dhe i shndri drita e pambaruar. Pushofshi në paqe. Amen. Engjëlli i Zotit, që je rojtari im, pasi hyji për mëshirë të vet, më ka lënë në mbrojtjen tënde. Ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Vazhdojmë me lutjen e orës së mesme. Sot është e premte dhe jemi në javën e 28 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java 4 e psalterit. O hy më e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni i orës së 6. Mbreti fort hyj i vërtet, që sundon të gjitha sendet, me ndriçim pajis mëngjesin dhe me zjarr shkëlqen mesditën. Shuaj i flakët e shamatave, flakë zjarrin e dëmpruesve, jepu trupave shërimin dhe të vërtetën paqe zemrave. Bëjo atër drejtësi dhe t'i bir baraz me Atin, bashkë me shpirtin ngushëllimtar, që mbretroni ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Paqe e madhe për ata që duan ligjin tënd o Zot. Psalmi 119. Të mëdhenjt më salvojnë pa arsye. Zemra ime trembet vetëm prej fjalëve të tua. Unë u gëzohem fjalëve të tua, por si ai që fiton prej të madhe. E urrej rrenën dhe më velet,
kurse ligjin tënd e kam për zemër. 7 herë në ditë ty të thur lavde për gjyqjet e drejtësisë sate. Dashamirësit e ligjit tënd gëzojnë paqe të madhe. Ata askur nuk marrin në thua. Ndihmën tënde o Zot e pres dhe i mbaj urdhrimet e tua. Shpirti im i ruan ligjet e tua dhe i desha ato me gjithë shpirt. I mbaj ligjet e tua e dëshminë tënde, sepse të gjitha udhët e mia janë para syve të tu. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. paqe e madhe për ata që e duan ligjin tënd, o Zot. Antifona 2. Vëllëzrit në fe ishin të një zemre e të një shpirti. Psalmi 133. Gëzimi në dashurinë vëllazërore. O sa punë e mirë e gjë e bukur është kur vëllëzrit jetojnë së bashku. Si vaji, ai më i miri në krye që zbret në mjekrën e Aronit, që zbret kindave të petkave të tij. Por si vesa në Hermon që bie në malet e Sionit. Sepse atje Zoti e jep bekimin, jetën e amshueshme. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. vëllezrit në fe ishin të një zemre e të një shpirti. Antifona 3. O Zot, fuqia e shëlbimit tim, më shpëto prej duarve të bakeqit. Psalmi 140. Ti je strehimi im. Më shpëto Zot prej njeriu të keq. Më mbro prej njeriu të mujshar, prej atyre që mendojnë të këqija në zemër, që gjithë ditën se ndërgjojnë luftra. Por si gjarpri e mprehin gjuhën e vetë, nën buzë kanë vrerin e shligës. Më ruaj o Zot prej kthetrave të mëkatarit. Më mbro prej njeriu të dërhust, sepse mendojnë të ma vënë nën këmbëzën. Krenarët ma fshehën grackën, me litar ma përgaditën rjetën, gjatë udhës mi ngrehin kurthet. I thash Zotit, ti je hyji im. Dëgjoje o Zot britme në lutjes sime. O Zot, fuqia shëlbimit tim, ma mbro kryet ditën e përleshjes. Mos lejo të shkoj në vend dëshirat e bakeqit, mos i përkrah synimet e tia. E di se Zoti e mbron çështjen e të mirit dhe ja jep të drejtën të vobektit. Po të drejtet do të lavdërojnë emrin tënd, shenjtrit do të jetojnë në pranin tënde. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. O Zot, fuqia e shërbimit tim, më shpëto prej duarve të bakeqit. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Romakëve kapitulli 12. Askujt mos ja ktheni të keqen me të keqe, është në shkrim shenjtë. Mua më përket hakmarrja, unë do të hakmerrem. Lexojmë tek ligji për trirë 32-35. Thot Zoti: Ti përkundrazi, nëse armiku yt është i uritur, jepi të haj, nëse është i etur, jepi të pi. Lexojmë tek Fjalët e urta 25. Mos lejo të mund të keqja, por ngadhnje mbi të keqen me vepra të mira. Falenderojeni Zotin, ai është i mirë. E amshuar është mëshira e tij. Të lutemi. O Zot Jezu Krisht, ti në orën e 6, kur teri po mbulon të botën, që gozhduar në kryq, flije pa fajshme për shërbimin ton, na dhuro për hera të dri që ju udhëheq njerëzit në udhën e jetës së pasosur. Ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë Hyjin.